Sot një situatën shodin e vëtë, ashtë ka njësë mura nu, ujë ka shtu, ka ndu 70% si përfaqit tukës, dhe që është e vërteta në kjo se hidrocentralet vazhdojnë të lëshu në rëzikon e shumë, dëmëtën e shumë, dëmëtën e onë se kena fushët e mjana, me lakna, me asla, me gruna, me sera, me kena bujësin, si, atë bilektorin që si s'kena ka i qojmë garka, alë këtu një pakit rininjet ka metë, edhe tu kanë met situata është e shtirë se kanë met shumica ples, kanë met ples e plaka, si nuk mund t'livizin, edhe me dashtë më fornizu me nisan e korë shumë shtirë më fornizu, ta ples, edhe kishë me bojë thirë e shtetit, si ta hidrocentralet me kontrolu dhe me komundu sa më mja, kishin komundu i fje ma për para hidrocentralet, mas me lonë me shkun këtë situatë, për mytet e ditë shumë ma letë, e në kënë disa vite si kena kalu situatën shumë shtirë, me 3.000, 4.000, dhe në 6.000 metrë kubë janë shu, po ka kënë një popullësia ma denur, kënë një mundje një tjetër, një varë ka kënë pas tonë, kur se sot, ala ta varë ka qionë mesin stojgje se nuk din pleshtes plakat me lunru, ma ta varë ka, edhe që është e vërteta... Sa e ndëmtu tokat, Gregor? Tokat janë ndëmtu një 70%. 70% i këtë pushë. Janë të mjellëna? Janë të mjellëna, kje grunë në manë, kje grunë në manë, kje lakë në manë, në parcela, po e filmuaj me dhe këtu i kene ofër. Rëzikojnë shpijat? Po, shpijat rëzikojnë shpijat. Po që edhe një metë ujë, shpijat rëzikojnë. Ndërkohë, si komunikoni me Shkodrën? Rruga është blokuar për automjetet? Me Shkodrën vetëm me varka të ushtërisë, në qëtë përset komunikoj me lunë me makinat të ushtërisë. Pra makinat tjera nuk... Ja, makinat tjera nuk mund të qërkulloj. Nesër, mas nesër mund të komunikoj me varka të ushtërisë. Atër, ju erdhët me biciklet nga ubudit? Po, me biciklet erdha. Deri ku po ata mundësi, hina me biciklet. Pasane, ula dhe mora për dore, duj majtë mesin e rrugës për mas me umyrë, si e thonë. A, kalova, po uj ka hip shumë, ashtë. Që ose vazhdojnë kështun këtë për masa, bëhet shumë dëmë. Në është ta munen më përmjët edhe shpijat, po... Jo, pëse ishi të? Unë kam i shpijnë e lëndrit atje, edhe maj tokën, kam prëllimet bujësore atje. A të... A të duhet të prëllimet bujësore? Po, pak ka fillu e shumë uj, tash për tash nuk është se ka mytë në plëtsisht, por ka mytë shumë tokë, është mytën shumë tokë. Tek shpijat ka mbritur? Për momentin jo. Alo. Sa ko ju deshju me biciklet që të vini nga Oboti direkt? Kam, llogarit e kam. Kja është me ecë kam për duret, masa dhe ku kishte 20-30 cm ujë me biciklet, masa dhe i kam. Shtë emi? Martin Bërthamza. Përthamza.